4 karakteristike tipike të të lindurve në shenjën e demit. Shenja e demit është shenja e tokës e sunduar nga planeti Venus, planeti magjepsës që qeveris dashurin, bukurin dhe e parat. Është shenja me zellshme e zodiakut, reflektuese dhe aftë punoj gjithmonë seriozisht duke respektuar angazhimet e mara, këmbgulja. Ata që lindin në shenjën e demit janë të durueshëm për të ndjekur një qëllim veçanërisht në punë. Ata zbatojnë planet e tyre derisa ti përfundojnë me sukses. Durimi. Ata janë njerëz jashtëzakonisht të durueshëm edhe kur fati është i pafavorshëm për ta. Në fakt, ata dinë të presin me qetësi dhe të fillojnë përsëri kur situata të jetë e favorshme. Besnikëria. Si në dashuri, njerëzit e demit janë gjithashtu shumë besnik ndaj miqve dhe do të bënin gjithçka për ta. Por mos harroni, demi nuk falet. Krenaria. Po. Ata janë njerëz me një krenari të madhe që mund të mbajnë atë brenda tyre dhe kur të lind nevoja të shprehin atë. Në fakt, shpërthimet e zemrimit të tyre janë shumë intensive.